Personi që doni të bëni Çeli, çeli, çeli. Atë ngrej dorën Bona bashkë. turnin. Sa je? Urdhro? Dysh. Kthe. Dysh, Dyshat me bëjmë me njëshat. Dyshat me dyshat. Jo, pra, ti do Bëjmë zgjedhësh bonë, bëjmë nga dyshat se kush mendon ti që A, mund dy të jetë kena? më i përshtatshëm që të bëni turnin bashkë. Nga dyshat, njëshat të zgjedhin nga Po pra, janë dy grupe. Grupi njëshit dhe A, grupi njëshi do dyshit. zgjedhë një nga dyshi. Po pra, kështu, jo brenda lloj, jo brenda grupit. Një dysh, dyshi duhet zgjedhë një njësh. Jo, pra këtë po them, domethënë, Dyshin i kemi rënë 5 njësha, 5 dysha. Dhe do zgjedhim se kush, për shembull, është i përshtatshëm për turnin. Çfarë je ti? Unë jam njësh. I ti je njësh, unë për shembull të zgjedh ty për të bërë turnin bashkë, sepse unë jam dysh. Ah, okay. Ah, jo, Valbon s'ka ka kështu. Qartë, është bona bashkë. Tani, hajde ju lutem. Numrat e njëjtë nuk zgjedhin dot numrat e Jo, pra, njëjtë. nuk zgjedhim dot brenda Çfarë grupit. ke ti Loredon? Apo po mund ti? Suedisht. Nuk zgjedhim dot brenda grupit. Hajde, e kalojmë të fazën që të vazhdojmë. Jozi, qa numri je? Tjerë, O Rozi, ulu të lutem, ulu. gjithë kohës. Ta tre mund të më... A unë e ti? Ë? Çfarë je ti? Unë jam tre. Ti je zëvendësuesi. Pra në rast se unë kam për të bërë diçka, ti vjen dhe më zëvendëson. U marr Valbona. Ti je zëvendësues gjithkohës. Unë jam me Valbona. Unë nuk jam me tre. Atëherë, ju lutem. Kë zgjidhni? Unë jam me Valbona. Qartësoni atë, ti je dysh. Me kë je? Edhe Gertën. Pse je Je me njësh, ja, je Gertën. njësh. Lori? Unë jam Gjesi. Me Gjesin. Joza, je njësh. Pse ti që marrë Rozanën, për shembull? Dhe zgjodhe një Janë tjetër. anisha shpijet, edhe nishi edhe Po ti? nuk zgjedh njëshi njëshi. Jo njëshi njëshi, moj. Ah, nice. Jo njëshi njëshi. Kush është dysh, ju lutem? Unë e zgjedh. Jeni njësh, njësh. Ore do zgjidhni nga grupi Bona, je nga dysh grupi ti. kundërt. Bonën, o, A është dysh Po Valbona, ky ma dhe mu çka Valbona, ka ju ky? lutem. Ha, do ky Bona. Bëj me Jocin. Okej, kush është dysh tjetër? Ama, Unë jam me Gertën, dysh Po njësh. ti çaj, ja je njësh. unë jam njësh. Po shumë mirë, ja ku ke Laertin, ka ngel Laert fol Laerti. që jam dysh. Në rregull, me Laertin. Po, ti je me S'kam Laertin. problem unë. Unë me Eglin, Valbona me Jozin, Lori me Gjesin, Excuse me, sir, I'm so tired. Gerta me Aldon. I can't speak ti, now. A mundet Kelly unë ta je Can we zëvendësues. speak? Tuaj që t'jemi Bën rezervë. Tani If it's duhet possible. duhet të them edhe diçka tjetër. Po. Në çfarë do një Ue. gjuhë? Këtu kemi një dy I speak shembuj. very well, Që mendoj që edhe mund t'i lexojmë se Po, si po, mund bo të me jenë skripte. pyetjet. Zëna, flas shumë mirë. Dhe është në italisht, në shqip dhe në greqisht. Ideja është kjo e bën Fani, kjo është Greqisht Fani, është marrë vesh se ideja është që në rastin më Ere pyesin mua palicari. italisht për shembull, italishtën e kuptoj shumë mirë, por nuk e flas shumë mirë.